Një mrekullitë e automobilizmit, 10 makina më të shkëlqyera dhe më të ralla në botë. 2. Çdo vit, prodhuesit e makinave të mëdha sjellin inovacione, duke krijuar modele unike dhe të ralla. Këto makinat e shndërrojnë ëndrrën në realitet. 3. Bugatti Veyron, një supermakinë me fuqi prej 1001 kuaj fuqi, është një ndër më të shpejtat në botë. Me një çmim që flet për vetë, kjo makinë është për ata që duan të ndjejnë emocionin e vërtetë të shpejtësisë. 4. Së dyti në listë është Koenigsegg Sausager 3 Vita, e cila është e njohur për kapacitetin e saj të shpejtësisë dhe mahnitësitë e saj teknologjike. Makina është e mbuluar me fibër karboni të vogël që shkëlqen kur rrezet e diellit bien mbi të. 5. Më pas vjen Lamborghini Veneno, një ndër makinat më të stilit të ndërthurur me performancë të lartë. E prodhuar vetëm në 3 kopje, kjo makinë është një simbol i gjithçkaje që është e rrallë dhe e bukur. 6. Bugatti Chiron, e cila ka një maksimum prej 420 km, është një tjetër supermakinë që është vlerësuar për performancën e saj të jashtëzakonshme. Me një dizajn modern dhe të sofistikuar, Chiron është një ikonë e makinave sportive. 7. Lincoln Hypersport, një makinë e cila ka qenë protagonist në filmat e famshëm të serisë Fast and Furious, shihet si një ndër makinat më të ralla në botë. Vetëm 7 modele të kësaj makine janë prodhuar ndonjëherë. 8. Pagani Huayra Bësa, e cila rrjedh nga Itali, është e famshme për performancën dhe dizajnin e saj revolucionar. Vetëm 20 modele të kësaj makine janë prodhuar, duke e bërë atë një ndër makinat më të ralla në botë. 9. Ferrari Pininfarina Sergio është një makinë e cila është e njohur për dizajnin e saj të bukur dhe performancën e saj të jashtëzakonshme. Vetëm 6 modele të kësaj makine janë ndonjëherë prodhuar, duke e bërë atë një simbol të ekskluzivitetit. 10. Aston Martin Valkyrie, një makinë e cila është e njohur për fuqinë e saj të jashtëzakonshme dhe dizajnin e saj unik, është e cila është e njohur për fuqinë e saj të jashtëzakonshme dhe dizajnin e saj unik. 11. McLaren P1LM, një makinë e cila është e njohur për performancën e saj të lartë dhe ndjeshmërinë e saj në rrugë. Vetëm 5 modele të kësaj makine janë ndonjëherë prodhuar, duke e bërë atë një ndër makinat më të ralla në botë. 12. Lamborghini Sesto Elemento, e cila është e njohur për peshën e saj të lehtë dhe fuqinë e saj të madhe, ka një çmim prej rreth 2 milion dollarësh. Vetëm 20 modele të kësaj makine janë ndonjëherë prodhuar. 13. Më pas vjen Ferrari F60 America, e cila është e famshme për dizajnin e saj të bukur dhe performancën e saj të shkëlqyeshme. Vetëm 10 modele të kësaj makine janë ndonjëherë prodhuar, duke e bërë atë një simbol i fuqisë dhe stilit. 14. Zenbo S1, e prodhuar në Danimark, është një supermakinë e cila ka një fuqi prej 1104 kuaj fuqi. Vetëm 15 modele të kësaj makine janë ndonjëherë prodhuar, duke e bërë atë një tregues i vërtet i ekskluzivitetit. 15. Lamborghini Centenario LP 774, e cila ka një fuqi prej 770 kuaj fuqi, është një tjetër supermakinë që është vlerësuar për performancën e saj të jashtëzakonshme. Vetëm 40 modele të kësaj makine janë ndonjëherë prodhuar. 16. Bugatti La Voiture Noire, e cila ka një çmim prej 18.7 milionë dollarësh, është një tjetër supermakinë që është vlerësuar për performancën e saj të jashtëzakonshme. Kjo makinë është e vetmja në llojin e saj, duke e bërë atë makinën më të shtrenjtë dhe më të rrallë në botë. 17. Rolls-Royce Swept-Tail, e cila ka një çmim prej rreth 13 milionë dollarësh, është një tjetër supermakinë që është vlerësuar për performancën e saj të jashtëzakonshme. Vetëm një model i kësaj makine është ndonjëherë prodhuar. 18. McLaren Speedtail, e cila ka një fuqi prej 1035 kuaj fuqi, është një tjetër supermakinë që është vlerësuar për performancën e saj të jashtëzakonshme. Vetëm 106 modele të kësaj makine janë ndonjëherë prodhuar. 19. Ferrari 250 GTO, e cila ka një çmim prej rreth 70 milion dollarësh, është një tjetër supermakinë që është vlerësuar për performancën e saj të jashtëzakonshme. Vetëm 39 modele të kësaj makine janë ndonjëherë prodhuar. 20. Porsche 911 GT1 version, e cila ka një çmim prej rreth 5-6 milion dollarësh, është një tjetër supermakinë që është vlerësuar për performancën e saj të jashtëzakonshme. Vetëm 25 modele të kësaj makine janë ndonjëherë prodhuar.
21 Lamborghini Miura, e cila është e njohur për performancën e saj të shkëlqyeshme dhe dizajnin e saj unik, është një tregues i vërtet i klasës dhe stilit. Vetëm 764 modele të kësaj makine janë ndonjëherë prodhuar. 22 Aston Martin DB4 GTZ Gato, e cila është e njohur për performancën e saj të shkëlqyeshme dhe dizajnin e saj unik, është një tregues i vërtet i klasës dhe stilit. Vetëm 19 modele të kësaj makine janë ndonjëherë prodhuar. 23 Mercedes-Benz 300 Sullogulling, e cila është e njohur për performancën e saj të shkëlqyeshme dhe dizajnin e saj unik, është një tregues i vërtet i klasës dhe stilit. Vetëm 1400 modele të kësaj makine janë ndonjëherë prodhuar. 24 Bentley R-Type Continental, e cila është e njohur për performancën e saj të shkëlqyeshme dhe dizajnin e saj unik, është një tregues i vërtet i klasës dhe stilit. Vetëm 208 modele të kësaj makine janë ndonjëherë prodhuar. 25 Bugatti Type 57 SSA Atlantic, e cila është e njohur për performancën e saj të shkëlqyeshme dhe dizajnin e saj unik, është një tregues i vërtet i klasës dhe stilit. Vetëm 4 modele të kësaj makine janë ndonjëherë prodhuar. 26 Ferrari 250 Testarossa, e cila është e njohur për performancën e saj të shkëlqyeshme dhe dizajnin e saj unik, është një tregues i vërtet i klasës dhe stilit. Vetëm 34 modele të kësaj makine janë ndonjëherë prodhuar. 27 Alfa Romeo 8SA 2900 Berlungo Spider, e cila është e njohur për performancën e saj të shkëlqyeshme dhe dizajnin e saj unik, është një tregues i vërtet i klasës dhe stilit. Vetëm 32 modele të kësaj makine janë ndonjëherë prodhuar. 28 Jaguar D-Type, e cila është e njohur për performancën e saj të shkëlqyeshme dhe dizajnin e saj unik, është një tregues i vërtet i klasës dhe stilit. Vetëm 87 modele të kësaj makine janë ndonjëherë prodhuar. 29 Porsche 356 Carrera Speedster, e cila është e njohur për performancën e saj të shkëlqyeshme dhe dizajnin e saj unik, është një tregues i vërtet i klasës dhe stilit. Vetëm 151 modele të kësaj makine janë ndonjëherë prodhuar. 30 Ferrari 375 Plus Speeder Competizione, e cila është e njohur për performancën e saj të shkëlqyeshme dhe dizajnin e saj unik, është një tregues i vërtet i klasës dhe stilit. Vetëm 5 modele të kësaj makine janë ndonjëherë prodhuar. 31 McLaren F1 Lume Specificatione, e cila